Yours, a kupton? Po nuk është unë i keq. Zaku është Po, më ai është ti për shembull me. Nuk i jap Jo, respekt po një Zaku, njeriu. me bë me të pak që jenë hall plako, me bë me të pak që jenë hall ta merr edhe në gojë, a kupton, për respekt. A se bëj shaka se du shumë. Ti ko Zaku një harë grun birë pjetë. Jo. Bro, Jo se më po isha plak. unë Jo, se i marrë karë. karë, Jam me pani. Po Zak, hajde pak te thirrin. Oh, na Hajde shino thirr, po kotit. Zak. E, Kozakun, do ta fusim live e do pajtoni. Me rob shtëpi do merrni gishat e vogël do pini gjak. A kupton? E, Nuk ka mirë, lezet o plakën. Unë ty ta mbyll muhabetin për arsye se ti Ide e mirë, nëse po je problemi një është ka kërcit sida Qokve. keq te nga Shqipëria. Rë. A? Ide e mirë është, po ka kërcit sida. Jo, se s'ka thit Kozaku, Kozaku s'ka lon bundër pa qi, i vari karin. Kështu që se ka ra tani në i felt mirë. Se përpara çat dil të vari leshin, ka qi transvestite që s'ka qi. Po muhabeti është u shoku, a kupton? Bani paqe, në gjë shokun ta. Nuk ka çuni keq Kozaku, e për kokë time, po po le që që i kanë zërë Po, nami. nuk kam problem Kozakun, unë vetëm dua me çu te varri babit tim me e bë ato gjëra, ja tregoj varrin, tasi. Vetëm Po dua mirë me mër tregu vlla, varrin. je në firë, me rëp shtëpi, a je në firë, pse Jam, nuk i del më plako? Ja, kush doje tani me rëp shtëpi, mund mes Durrësit jam. Kush të doje me rëp shtëpi, hajde or plak. Unë nuk di, unë ma bë bëshim lishe me Ti mbasi je me ka me 50 gang, veta se tjera unë- tjeti ma pra krave. Për ne, ja kupton, mes Durrësit jena vlla, pse do fshive mor më vlla? Po e shoko, jam djel po janë me zemër luani, shi moti shpërthej merrna në shtëpi, rëdau. Po qa thu më shoku? Të rri unë se jam tani unë, s'mundem a me po i bë 12 këtë gjë. burgu, kisha ashtu, unë isha bo legend, a kupton, s'kisha rëna për burgje, gjona, kisha hangër shpulla syve, a është në natën e mirë, na ljen të bëni që të doni. Po mua beti ashtu, dili mër vlla. O i Serena, a jem dakord të imi dal. Po ai ka dal live në Tiranë me live hall. Serena me qenë në shoku ka për borxh, një ushtrie ndalon, çon fustanin, ndalojnë krejt rob të shtëpisë për ishën direkt në vend. Po çfarë Po thua ishte plak? live- Ai ishte në Tiranë me live hop, edhe thote, tu shaj, tu degeneru. Tash ti Po. kur je ashtu mirë thot Gucci, hajde më shok. Ai dhe O, po none ta motor. edhe nuk shkon, po ti shko. Po, mër vlla, o që ta shënon e modë, qa veni je dili mër plak. Po ti me që ata njerëz se qofsi i kiti që ato, po ku ka pjellë me një firmë mër plak me ta prek i qime floku dy orë shoku. A kupton? Unë mos bë kot, mos llap Ku kot. keni se natën rregull. sonte? Ha? Ku e keni natën sonte? Merrni që doni, na. e. Ulu dhe pasaj kori. Ulu. Jo, sot ulën se kam frikë. Ulu sigurt. A më ulu sigurt ke telefon. Ja, ja, se do nëse se ka val. A më Ej, gjoni sekondë. Jo, më çu Po, e, jana. se shkon në shtëpi? A s'ka- O, ja se ka të rashi, o vlla. A shpirt? A la se shku në shtëpi par Zotin. Qysh se ke Ore, do? shpirt kam 3 ditë pa flet gjumër, në në modë, si na bë. Gjoni tani. Ti, o shoku. Dile mër vlla njerëzve mër vlla se nuk kanë ç'a me të bë kozaku, më rëp shtëpit punë në faqe më shoku, po mos e ul veten se qenë gjithë ky sa vjet burg i bën në Angli. Bro, seriozisht po provoj me më mua këshilla. rë. Mos jep Jo o, mër faj, mos jep shoku. këshilla. Po ti po burg. Bro, come on fam, vetëm për respekt, gëzojmë që ke dalë Vetëm në se kam hyrë qimë. për respekt, mos jep. Ora më dakord më shoku se nuk ashtu në plaku, ti qofse të Po, ne, thashë tash se si je. mos i- Robi aty dhe unë nuk çajer se s'jam legend unë se kam hëngër bukë më do. Gëzojmë që ke dalë, nice man, liri sa më shpejt. Po pra, Po ti mos e do të pa. më ngrit audiencën, bën followin. O, tjetër do ta ngrim ty në qiell o shoku. As mos e diskutohet muhabet. Po muhabeti është, po du të them unë, a kupton? Sa vjet burg i bëhet je ti? Ku ke qenë në Angli? 12 vjet e gjysmë mbrapa derës. 2 vjet e gjysmë. 12 edhe unë aq kam, e kam kalu 12 që. Se njerëzit e dinë tu se. Unë sali jam liru 5 vjet. Tani e plus herë tjera. Po ma betja tash me të vun Kozaku e shoku ty në pozita, këto me tul Kozaku, Kozaku s'ka qenë një në rajon. Se unë jam nga Londra, jam rrit në Londër o fire. Ore, ti kam pa vlla se edhe praktikon fen, e praktikon fen Janë ti. nivelin tim. Ta lumrat nuk janë nivelin E tim. praktikon fen ti vlla. Më them po. Ta pranov Zoti se kam vure se praktikon edhe dukesh si edhe i qetë në vetvete. Edhe mos bje viktim, shumë mirë bë se nuk nxitosh, po tash vjen një moment se s'ba mo shoku tash. Thoj aty Kozaku, hale ti dil ku je Ja se ti. ka ardhur te komentet e mia ka ardhur. O nane e motër me Bashkë më bën komentet e Kozaku, mia. po më rëp shtëpi po s'jam nis në allijës tani. Kozak, qik sa behien o Kozak. Hajde të çohun te varri babit. Ja se s'ka, nuk ka faj behia. Me rëp shtëpi të qip ta ka që dole me seri në behien. o. Jo, na merrni pije. Po po. Qipshin afrikan që dole me serinën. Ulu këto që i ke njerëz tu. Qim djalë. Po Ky nona. është ai Bobi e ke parasysh Futu vetë live, plak. pse komenton këtu? Futu live. Kush është? Unë, je, si më lav. Je, ma votu, e. Ama ne zotit, hajde ul. Ulu do. Jo, no, ne mos të roshi, më bë telefonin Jo, ju. për kishtë në. Po erë se kam marrë me qira Ti ke telefonin, planin o, në fare, ma na no, ke- më rrajnë shtëpi sot plak. Ulu hajde. Po je Po, ka na burrë ke- ne jam na ke- borxh 50.000 euro. Fire në O, gjë. na- O vlla, a ke mundësi na bëni telefon dhuratë bursa di si jena? Ku, mua mi morën tëra telefonët me iPhone X. A unë e dullu më burë dhe minuta. Ja me iPhone X, be. Qa dush, 52, 52. 52. E, o vlla. A keni mundësi me na një mum në telefon më vlla, se kena kënë gildio më rob për telefonin me rob shtëpie. Se thash ta bëni, po thash mos ma fusi në burr. Ma be tri po shtrenjt. A t'ju bëj reklame me rob shtëpie gjithë ditën, na jep telefon. Ka reklama më fare, po, ke sa dush. Hare, ku bën reklama? O Dominika Pra e këtu, ja, ja, e gjem telefonin tani. Po ja, ja, me loj, ja, se unë sa kam dalë, o vlla, nuk du, kush do me më gjujt gjumë vetë, rrim bëjmë muhabet, se i bje se kur tash i du mi shvaton. Kush do me gjujt le gjuje vetë, unë s'kam pa nëherë giftet, a kupton nëherë kështu, për përfitim, giftet. Unë hyj ka për qef. I dyqanet me fare sa dush, bën reklamën edhe ja, ja merr. Po, po ti si e boti, me, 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 me panicë? I për zotin ashtu më. Mos e ka marrën 12 për Maxin, 13 për Maxin. Pa qa, 12 për Max e ke ti? 13. 13, nëse ai që kam pasur në Francë. Jo më ky është 16 apo se kam timin, e kam marrë njërin. Ne. A kupton? Po ka thonë nëse gjen gjë ku i ziu ti. Hani share, share, like, like, ja gjun vet kush do me gjujt. Like në shenjë. O, o Fabio, o Fabian. Po pse më vllat kanë hap gjithë luftë ty, si ka mundësi, se s'më hapin mu lufta. Po prit tani se unë me ty do bashkohemi një anë një mënyrë, te baza do e pimi. Po jo më vlla, unë të kam pa, me rob shtëpi, unë çyn burg kam thonë, nuk e fut njëri, nuk e bën, kam thonë kam për ta fut se a është edhe robi ti ca rob atje më duket, ti ke gjë. Po unë do e verifikoj më mirë, po prap më vjen keq se kur dalin gjithë kundra, pse vlla? Nëse ti mund të jesh edhe i mirë, pse thonë gjithë jo ti i keq. Jam okay, një luan po përçaj prap si prap veten. Ha? Vet një luan jam. Po mirë, më vlla, si ka mundsi ju ju gjujnë nga 20000 euro, 30000 euro, japin Rolex, po si s'më dha njoni mu më burr një gjysë Rolexi. Nënë e modër më dha një gjysë Rolexi mua plakun kush e di çfarë bëjnë. I hyj rajonit a kupton me kallash. Hale share like share like share like share like share like. Ora me vërtet ky Sam, jo Sam, ku je ti? Hali jetë shohim. Se fillova një safodromen. Shpërdoni! Jemi çuna, vetëm like share. E, na bëni follower se është adresë e re kjo me rob shtëpi. Hajde. 4000 veta, hajde shpërndani live-in, hajde. Yeah. Po qa 4000 veta s'na bona si tura ka si gjë. Po hajde pra prit ai që të fol ju, ju respektoj unë si që të fol. Po mirë më respekto ti ço bë luj me kam me duar, jo për mua me rob shtëpi, jemi lidhën. Thash për këto tjetë na fusharsi. Po shokë do. E, më ku jeni më pozitiva, jo unë kisha zemër, sa më keni munguar shpirtin e mi. E, a të besohet mër vlla, A të besohet sa njerëz të mirë ka këtu për zotin e madh, se më kanë nejt një vit as followers ma kanë hek, më kanë nejt duke më pyet për mu kur do dal, kur do dal asnjëherë s'janë dorëzu derisa u dola më në fund, e sa herë janë mërzit me mu. Të E në ndiqja fund fara, fusha kupton, dorun sa dorun edhe fitun. Fire, Ju negativat legena keni për qenë gjithë jetën. Ha? Po Fire, kam parë kur isha në burg, se nuk isha në rrjete sociale, po të shikoja. Po vlla. Po më më shifte, mu më kanë pa ministra, ta kupton, se të kanë kalu kohën, se bëj gallatë, unë jam tip kështu, humoristi. Po të kam parë me Tiganin, me Tigan, me të Po çfarë bën vlla, bëj muzikë, bëj tani, a kupton, bëj diss direkt. Vej të nxjerrën kohë këto fterë që janë. Një diss. Jam na jesër për këtë punë, po s'kam momentin e duhur sa të ra shi me rob shtëpie. Edhe këtë po, makinë me qira kena marr 40000 lekë. Nesër kemi Lamborghini në fakt në qarkullim, se kështu ndaket na shef makinë të lodhën, po nesër mund të jemi me Lamborghini, a kupton? Si nxjerrin natën kështu kur ato ra shi. Po, me rob shtëpia Altin Çukun e 313, ma pruni njënë aty ke dera. Ere tha, ja boni Altin Çuku. Se s'ki çu haber ti se ki ardha, bim në gjë. Pa i ka e thashë, po që do qash ti, thash ti i marrun për vete, po pse e boni tha. Ku i futi kishin mbyll policit? Altini, Altini. Altin Çukur burra, apo se njeh tjetër. Nuk e njeh, njeh një vuk. Ali si është Altini sa i shkurtë me rob shtëpie. U është pas pas faj se ka vra veten. Tha, e ka marru burgun, o tha Altini, ere, po po pres pafajsin, tha, se unë e ka marru burgun. E rrezikon 20 vjet burg. Cili është ai? Altini më burr, njani i marru. Altin Çoku, arë drejtë se kam harru emrin në burr. E, hajde gëzuar, ky shnet shkon për gjithë njerëzit që jeni këtu ke unë, e ke Serena, edhe ke ky Gucci se jeni, a kupton pse jeni anej, rëndësi ka si një njerëz të mirë, a kupton? Negativat në pjellë motrës shkofshin, a kupton gëzuar, ky shnet shkon për gjithë njerëz pozitive, e prit Zoti marr, e negativat në pjellë motrës, a kupton? Ani ka kanë dalë, shkojnë në pjellë atë dalë. Bëft mirë. Jo hongsha zemrën, a kupton? Përshëndes, shqiptarët e Maqedonisë janë burra, jo hongsha zemrën. Më ka dalë njoni me rob shtëpi vetëm TikTok, më ka njoft, më ka animu, a kupton, ma ka dhënë një dorë kështu për qef i 2500 franksh. O rob tamam, mu për mu 2500 franka sa për 200.000 franka. E ke parasysh? Respekti shqiptarët e Maqedonisë. A vlla? E ngrem një për çunat e Fierit. Përshëndes edhe çunat e Fierit se kam hongër bukë me ta, a kupton? Kena net, kena bo burg. E kena net. Unë tek pull vetë 7 veta kanë qenë firak edhe më kanë konsideruar si me qenë, e kupton i veti. Jo me qenë jam banxhi. Respekte për çunat e Fierit, janë çuna me norma, ju rrit Zoti. A është gjithashtu edhe kosovarët e Fierit. Po, e, unë po i lë të vazhdoni vlla, e kemi njëri tjetrin. Serena, faleminderit. A vlla, gjithashtu përshëndesim gjithë e gjithë jugun, a kupton gjithë çunat e jugut pozitiva. Po ashtu veriun s'bahet fjalë se nga veriu jam unë. Sidomos çunat e fusharës ku bëhet po së blaku. E dini vetë ju, apo ku ta dini ju e për burrë. Ju e dini, ju s'e dini. E, për, për respekt tani ço merre unë kështu bëj i kërcim se si është thonë që më. E, a të vime takoj për ka thënë ki shoku. Ha? Po i tork. A vime takoj, shkojmë në në Rob, do marrë me taku ky shoku ju Serena, pa takon rob, për respekt. Rob, di. Ha? Ha, non. E, se mos ta bën ai puç më. Ja, ja, di. Ti je rob, ti je femra ma besnike. Rob, Rob, pak qa njeri jo jam par zotin. Kjo është femër gardë, e sa më. Ti je femër gardere rob shtëpie. Më shajti ai atë. Ta besh. Më shajti i një herë i ka ju ky direkt. Çuna, ka babin aty Sirena, rrini mirë. Jo, jo, nuk e kam. Futët e Ka babin shtëpia. Po Gresën. Po Gresën, përshëndesim Gresën. Oj legen, o është kërdha, çka ke lënë mjekër ashtu se do ta derdh. Do ta bëj gjithë farë, mor me legen. Po i ka Gresa, ti ke pirë, unë dhash fam, ti do me bo ti pillin e sam. Unë jam pilli, pilli sam, si rej byll me themër të kam, s'thot ti karin pill. Po jo, vlla, unë jam legjenda, legjenda, po është shoku. Ku ka pas pill sa më të rrish veta, kupton? Me, me, me nga një veta, me nga dy veta, kam arrit audiencën tek pull, pa ndimin asnjonit, do shoku. Fal dy në njerëzve të mirë, like, share, like, share, shtie, like, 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 like. Shtie, like, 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 like. O, që jam motrën pjellë shoku, vari gajnë na ka morë malli për i sene bur, po vari kartë. Kam të rëzi. Se s'pe ja thom emrin, a kupton. Po ti a ishi martum të zhisin, ka marrë malli. Po jam i martu me, me jo i martu kështu me letra, jo, po me menje. A kupton, rëp s'pje pa që femna kam, e vlla. A kupton, femna të buka ka Hapi Shqipëria. lojë, burr, hapi lojë. E, Hapi se gjithë femna të veta buka lojë. ka Shqipëria.